Dita e mërkur, është ditë tregu në kraj. Andaj, kjo ditë shfrytëzohet nga banorët e kësaj zone për të dalë në treg dhe shitur produktet e tyre, por edhe për të takuar me njëri tjetrin. Tradit kjo që përkon nga kohët e lashta. Ky territor përbëhet nga 35 fshatra dhe mehalla dhe dikur ka numruar 5500 banor, ndërsa sot numri banorve ka rënë në 1000. Shumë fshatra pothuese janë të braktisura. Në përgjithësi këtu jeton mosha mesme dhe ajo e tretë. Mbetet për të dëshiruar që në qendër të krajës të shohësh të rinje të reja. Janë të rralla ata sepse të rinjt kanë migruar jashtë. Shumica drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Shteteve Perëndimore apo janë shpërngulur në Tivar dhe Ulqin. Ekipi i televizionit Teuta, pikërisht, të mërkurën bërë një vizit qendrës së krajës. Fokusi kësaj vizite ishte të takonim mërgjimtare që kanë ardhur nga shtetet e ndryshme për të vizituar vendindjen dhe nga ata të marrim opinionet e tyre. Të gjithë, pothuese kanë të njëjtin mendim. Kraja po boshatiset, rinia ka ikur në kërkim të një jete më të mirë. Kushtet për të vazhduar jetën normale, jo vetëm kulturore në kraj, jo që nuk është përmirësuar me kalimin e kohës, por është përkeqësuar dhe më shumë. Zhvillim ekonomik nuk ka, me qenë se nuk ekziston asnjë repart apo fabrik si që na ishte dikur, së paku kooperativa bujqësore. Krajës edhe sot i mungon burimi jetës, i mungon uji, i mungon njerëzit. Perspektiva zhvillimit ka vdekur. Jemi në Ostroz, për ndryshe është ditë tregu. Edhe pse ditë tregu, kemi pritur që të ketë një fluks më të madh, të shohim më shumë njerëz sot, po për fat të keq, si duket, mërgjimtarët tanë janë kthyer në vendlindje, ato të cilët edhe kanë gjallëruar me ditë të tëra sheshin të themi këtu në Ostroz. Ne kemi marrë dhe disa opinionet, disa mërgjimtarëve tanë, dhe ju sjellim në vazhdim. Përshëndetje. Përshëndetje. Shohim keni ardhur nga mërgjimi këtu në kraj. Në vendlindjen time. Vini shpesh. Për çdo vit, për i rregull, për vitin e kaluar se kemi kanë Covidi. Edhe pse është ditë tregu, nuk po shohim ndonjë lëvizje të madhe sot tu nostro. Shumë kadal. Nuk ka popullsi si dikur. Mergata është jashtë. Vendinja është vendinje, kraja është kraj. Vini shpesh, për kënë ju merë mali këtu, për qëfar ju merë mali? Për këtë ajrë e për këtë popull. Mua këtu me merë mali ma shumë tit, për normal për çdo gjë, po ma shumë tit për njerëz, po njerëz kur vi këtu nuk ka, a që shumë, po këtu është puna që çdo gjë flet me ty, flet shpija, guri, muri, druja, rruga, të dhona flasim me ty. Se si e si jelë kryet a nej, edhe i shikoj e më kujtojnë ata kujtimet e vjetra femiris, se u 21 vjeti kam bunë vinë në Austrije, edhe a jam tash 32 vjetë jashtë, edhe më sa nej, por shtë për mua këtu flesh dhe gjallë, por se... Si e shifni të ardhme në krajës, ka rini, s'ka rini, qëfar me ndoni? Tok ndalet kë migrim? Për fatë keqë, mendimi jem nuk mundet të ndalet kjo migrim, se nuk finansohet këtu kur gja. Këtu nuk ka kur gja krejt thjesht. Këne ish liqeni, a ne ish deti, kraja s'ka ujë. Ishtë një gja e pa kuptushme në shekullet 21, që në kraj mos e pas ujë. Edhe unë bashkë që me i pytë nëse ka mosi, që me i përshëndet të politikanë që janë kahen në politikë, si mujnë ka që kohen politikë, edhe nëse s'kanë mujtë me bo diçka, kishë me ju lutë me lonë dërheqet, ta marrim na rinia, oke, okay, loni kam do vite, po ta marrë një moshe tjetër për atë arsye, se kur që s'kanë bo për vend lindje? Si vend i huaj, nuk muje me kënë kur si vend i vetë. Po këtu ju merë mali për vend lindje? Shumë. Por vim këtu e s'kanë betë pak, e nuk na hiqet mali si kena kënë dikur. Si shpiri, u duket të shkraja? Kraja duket bashkrejtë. Janë pak kuo popli, pa nuk ishë puna se këna lonë, për njëna tle vetë standardi. Se keni migru?
Keni 10 vjetë që keni me? 10 vjetë, djalim ka shku atje, para 20 viteve, tanë pe punë të standardit, se ishtë me jetu o këto. Ne kena shku për bashkim familjar, mësë në jetin, ne kena me shku me letra. Një ashtu. Sa do qëndroni? Edhe 10 ditë. Ta shtëria u kena ardhë. Kesh kohë shkur, ditë të njëhë në shkojnë me shpejt. Atje në rrimedhja, kur shkojmë atje në rrimedhja për këto. Keni diken këtu? Kena djalin tjetër, kam edhe dy vajza këtu. E jetojnë Tivar. Një ashtu jeta. Këtu duket dita si me ke një sat. Ishtë tanë për i malit. Por... Keni dalë të në trek, të takoheni me dike, është këtu si zakon? Unë kam marrë për Tivarit, a pas ta fatë për atë punë, që mu taku me shëqni, që kam pas për para, me të vetë, me shokë, me të tana, por s'ka me të kush, që tash, s'muj me gjithë asë një shokë që kam pas dikur. Në Gjermani e toni? Po, po. Vini regullisht në vendindje? Po, për gjithë vjetë ka 5 muaj që jam pension. Po, sot ditë tregu, keni dalë takoni me diken? Po, sa së pako di që ahetë, javën i kalume ka kënë denjë do, sa zdi që ka bo, ka shku në gjithë, ka në këthuj më rapa me gjatë, ka shku për ati ku punojnë, si kur në Amerikë, do në Gjermani, do në Shkrenaj, do në Shkrenaj. Si ju duket kraja? Kraja më të vetë. Tri këni këta. Ajde, dhe unë kam kënë i ri, po në jam kam dalë para 50 vjetëve. Po, ka kënë kretë në rrëshë atërë. Mas kena pas rrëjmë, mas rrugë, as njëmë. Ta tanë o bane, o regulluën, ta fjo regulluën kretë, ta fjo shuën shpijet me komplet me të gjitha. Dhe, në Amerikë janë ma shumë, dhe gjithë në shpijë kënë në Amerikë. Edhe dy shpijë në Australi. Edhe unë gjive në Gjermani. Qa kishim i porosit rinisë e krajës? Nuk e porosit të zjanë sa të të mëllën gojen. Nuk, me falë diçka thonë, me paken mikë shumë dhe e këto. Ajo qëfar në tërhoqi vëmendjen, ishin dësmorët që i dha një frim tjetër kësaj dite. Për fat të keq, shumë të rinj e të reja intelektual e intelektuale me pajisje të larta shkollore nga zona krajës, tani janë fuqi punëtore, kontribues të arsimit të kulturës në vende të ndryshme të botës.